Dhuna në stadiume dhe trukimi në deshjive sportive do të dënohen me burg. Këto janë ndryshimet e fundit të kodit penal që i ka aprovuar qeveria e që do të gjendën së shpeti në procedur parlamentare për miratim përfundimtar. Me ndryshimet dhe plotësimin e kodit penal parashihen dënime me burg për 6 muaj dheri në 3 vjetë për personin i cili para, gjatë dhe pasëndeshi sportive ka kesh trajtuar fizike ose ka cenuar sigurin një personi tjetër. Nëse i shkakton viktimës lëndim të rënë truporës e vdekje, ligji parashë përdhunu e sin me burg për 3 dheri në 10 vite ka njuftuar zëdhën si qeveris Aleksandar Gjorgjev. Si pas ti akuze pësashme, do të jetë ajo për drejtuesin ose organizatorin e grupit të tifozëve, i cili me ndikimin e tij do të nëzis ata drejt dhunës, incidenteve ose dëmtimit të pronës. Me ndryshimet janë përfshire dhe trukimet e ndeshive sportive në mënyrë që kjo vepër të ricilsohet si mashtrim dhe mitmarje.